Tani 10 mjetë të këtu. Nuk ka njeri që të kujdeset për ty. Halime Hita u dha jetë 10 fëmijëve, por pas ndarjes nga jeta të bashkëshortit dhe dy prej djemve, po i kalon ditët e vetme në Mjerim, në të ashtu quajtur në shtëpi në Rusan të Delvinës. Çfarë ka ngrënë sot? Që parë hëngra, që buk me dy ujë. 8 fëmijët e tjerë për pamundësia, po arsye që nëna 68 vjeçare i shmang nuk e vizitojnë shpesh, me 6.000 lek pension, ajo shlyen kredinë mbetur të njërit prej djemve. Ajo që mbetet nuk i mjafton as për ilaçe, për bukë e ujë, mendojnë fëmijët, ose kjo nën duhet të flejë në shtëpi pa ngrënë. Para dal, nuk dalin jo, nuk më dal. Si ja bën për të siguruar ushqim? Po jashtu. Këmbët e zbatura tregojnë skamjet, ndërsa patëricat që nuk i ndan pamundësinë fizike, 4 vjet më parë thotë se ka thyer këmbën dhe operacioni nuk e paguante dot. Tani jam 5 vjet. Levizën kam... dot vet apo vetëm me patëricën? Jam me këto. Ajo e përsolli me buzëqeshje grupin e radiotelevizionit Ora, me shpresën që institucionet apo njerëzit do t'i japin një fund të lumtur historisë së trisht të një nëne.